Opozita e përqar njës pushatën për zjedit lokale në 6 bashki, Berisha lajmëron zjedit e kandidatëve me primare, Basha thot se është shumic. Konflikti në Partinë Demokratike zbret edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por Celi Bashi dekleron se njeh përfaqësuesit e Bashës. Sulmohet me tritol në shtëpia e një biznesmeni në Fushkruj, policia dyshon se krimi lidhet me rrëmbimin dhe zhdukjen e vëllait të tij 7 vjet më parë. Ngrica dhe akulli pasojnë në reshjet e dëborës, ndërsa temperaturat e ulta përfshin vendin, bllokojnë disa rrugë, probleme me ujin dhe energjinë. Edhe pse situata e pandemisë konsiderohet e qëndrueshme, Kosova shpërson masat në kufi, kërkohet pasaporta me 3 doza vaksina. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vision Plus. Dekretimi datës së zgjedhjeve lokale riktheu takimet e Sali Berishës në bazë. Foltorja u zhvendos në Rrëshen, ku Berisha seroi se kandidatët për 6 bashki do të zgjidhen përmes primareve. Ndërsa i quajti Lulizim Bashën të shkarkuar, Berisha akuzoi edhe zyrtarët e ambasadës amerikane në Tiranë, duke i quajtur përfaqësues të Edi Ramës. Ish kryeministri Sali Berisha ka ftuar nga Rrëshenit të gjithë demokratët të bëhen pjesë e procesit të primareve për të zgjedhur kandidatët për zgjedhjet e 6 marsit. Gjatë një takimi me demokratët, Berisha theksoi se do të jenë qytetarët ata që do të përzgjedhin figurat me të cilat do të garojnë në 6 bashkitë e vendit. Kemi vendosur në këto 6 bashki të marrim pjesë, të shkojmë kush do të caktoj. Do caktoj vota e lirë kandidatët, jo më Sali Berisha apo Komisioni, jo më kryetari, i ftoj të gjithë të marrin pjesë në primare demokratët, i ftoj të i kthejnë shpinën sa më shpejt Lul Kimikut. Berisha i ka mshuar rëndësisë që ka vota në demokraci, duke theksuar se foltorja gëzon mbështetjen e shumicës së demokratëve, fakt që sipas tij ishte i qartë se tën kuvendin e 11 dhjetorit. Berisha theksoi se përballë foltores është Basha e kuvendi i 18 dhjetorit, ku ishin prezent vetëm 1958 delegat. Asnjërit nga ne nuk mund t'i shkonte normal kur, se do dilte një ditë një politikan 40 vjeçar apo 45 vjeçar dhe do na thoshte se 1954 vota, 58 vota tuaja të pranishve janë 5004 vota. Kjo s'na shkonte kur mendja. S'na shkonte kur mendja. Dhe kjo është vepër e qeverisë. Ja u them unë ju. S'na shkonte se që në këtë moment qeveria e mirëtate për zverku edhe e çonte para ligjit. Se nuk mund bësh një mashtrim publik të tillë kur. Në një vend me shtet ligjor, një mashtrim i tillë publik me pasoja nuk mund bëhet kur. Nuk mund të blindosh dhe të mash bandit në seli. Po ky është shteti, e thatë shumë mirë. Këtu është Edi Rama gjithçka. Berisha sulmoi edhe ambasadorin amerikan në Tiranë, Yuri Kime, duke shfrytzuar qëndrimin e saj për nismën e Ballkanit hapur, e akuzoi atë si mbështetëse të qeverisë. Europa vjen dhe deklaron se ky është i dëmshëm me zërin e përfaqësuesve më të lartë të saj. Departamenti i Shtetit deklaron se është i dëmshëm kësysh është. Është i dëmshëm, para 10 ditësh. E keni gjuar në një deklaratë të tillë ju nga përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara në Tiranë përkundrazi. Lavdrim sikur të jenë përfaqësues të Edi Ramës dhe jo përfaqësues të qeverisë amerikane. Në 6 mars Sali Berisha nuk do të garojë thjesht përballë Edi Ramës, por kjo datë shënon momentin e parë kur Berisha e Lulizim Basha do të masin realisht mbështetjen që kanë tek qytetarët. Një grup antarësh të Komisionit të Rithemelimit kanë denoncuar shkeljet që sipas tyre janë kryer në kuvendin e Partisë Demokratike në 18 dhjetor. Antarët i përkasin degës numër 5 në Tiranë. Ata kanë thënë se nga verifikimet që kanë kryer kanë zbuluar 29 persona që kanë rezultuar në mënyrë abuzive si votues në kuvendin e thirrur nga Lulzim Basha.
Disa prej këtyre personave ishin këtë të shtunë në salinë e PD-s dhe kanë mohuar që të ketë qenë votues të këtij kuvendi, por ata janë përfshirë në lista pa u pyetur dhe pa qenë fizikisht në votime. Antarët denoncues thanë se e njëjta situatë është vërejtur edhe në zona të tjera, por po kryen verifikimet përkatëse për të demaskuar ato që cilësojnë si farsa e votimeve në kuvendin e Lulzim Bashës. Lulzim Basha takoi mbështetësit e tij në 108 në Tiranë, të cilëve i u tha se ai nuk trembet nga sfida e zgjedhjeve. Duke u shprehur se ndihet shumicë përballë Berishës, Basha foli edhe për kryeministrin Rama se do të përçajë Partinë Demokratike për të qëndruar në pushtet. Pak javë para zgjedhjeve të pjesshme, shefi së Listë Blu Lulzim Basha ka deklaruar se nuk i trembet asnjë sfida. Gjatë një takimi me demokratët e njësisë numër 8 në kryeqytet, Basha akuzoi kryeministrin Rama si politikanin që synon të përçaj PD-n, me qëllim që të vazhdojë të qëndrojë në pushtet. Sfidave nuk jemi trembur asnjëherë. Kundërshtarit, edhe kur ka qenë dhe ka patur siç ka sot, të gjitha mjetet, nuk jemi trembur asnjëherë. E dim që i frynë tamtameve të përçarje sepse duan të përçarjen Partinë Demokratike. Pikrisht sepse është pengesa e vetme. Mes të keqes dhe shpresës shqiptarve për ndryshim. Por akuzat më të ashpëra Basha i rezervoi për Sali Berishën, i cili si pas shefit të Selis Blu për interesin e ti personal, për shkatron Partinë Demokratike. Sali Berisha filloi një lëvizje tërë vetëm për haldin e ti personal. Dhe përfundoi ashtu si që thash. Ishte gati t'i vinte, ai bashkë me një grush njerëzish, që për karrikën e tyre janë gati t'ia vënë zjarrin shtëpisë tyre, e treguan se kjo nuk është një betejë as për demokracinë, as për demokratët, po për hallin personal të Sali Berishës, edhe për karrikët e këtyre. Gjatë takimit Basha theksoi se përballë Berishës ai përfaqëson shumicën e demokratëve. Jo, kam thënë në fillim, kush më ka pyetur, jo, nuk e bëj. Lëre të shfryj. E di që është plot me mlef, me zemrim, me gënjeshtra. Por e keqja do ta bëj ciklin e vet, si çdo viroz. Do ketë koston e vet, si çdo viroz. Po nuk luftohet duke i vënë demokratët përballë njëri tjetrit. Dhe kjo është arsye, besoj e kuptoni shumë mirë. 8 janari ju ka hapur sy të gjithëve, se pse ka marrë atë vendim dhe pse ai ishte vendimi i drejtë. Dhe kjo është një nga arsye më shumë se pse sot jemi bashkë. Jemi shumica absolute këtu. Prej fillimit të këtij viti Basha ka vendosur të takojë demokratët në të gjithë vendin, duke i sqaruar për vendimin e tij në lidhje me Berishën, por edhe për t'i ftuar të ndahen nga lideri historik i PD-s se të shohin nga e ardhmja. Ndërsa përplasja e fortë në Partinë Demokratike nuk ka ende një zgjidhje ligjore, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njeh zyrtarisht Lulzim Bashën dhe jo Sali Berishën. Në mbledhjen mbi votimet lokale të 6 marsit, komisioneri Sali Bashë tha se KQZ do të pranojë vetëm aktet zyrtare që janë në fuqi. Konflikti i brendshëm Partinë Demokratike është transferuar sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Komisioneri shtetëror Ilirian Sali Bashë ka pranuar vendimin e Lulzim Bashës për të ndryshuar përfaqësuesit ligjor pranë KQZ-s, duke e bërë të qartë se kush është zyrtarisht Partia Demokratike. Por Ivi Kaso, i cili për vite me radhë ka përfaqësuar PD-n në KQZ, e sot është antar i Komisionit të Rithemelimit, ka deklaruar se Basha nuk përfaqëson Partinë Demokratike, pasi është shkarkuar në referendumin e 18 dhjetorit. Dua të bëjmë ndije komisionerin shtetëror të zgjedhjeve për një fakt të bërë publik të njohur botërisht, për cilin janë njoftuar edhe institucionet përkatëse, nominalisht edhe Kuvendi i Shqipërisë, nga i cili, le të themi, jo varet, po përpara cilit raporton Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, se institucioni pavarur, lidhur me faktin që prej datës 11 dhjetor 2021, jo vetëm në shkruesi i letrës drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, siç u relatua, nuk është më kryetar Partia Demokratike, por me vendim të 4935 delegatëve të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, që është organi më i lartë drejtues i saj, sigla dhe vula e Partisë Demokratike kanë ndryshuar në raport me ato që ishin depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në procesin zgjedhor të 25 prillit, proces ky konkluduar. Jemi në një marrëdhënie institucionale në mjetë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe Partisë Demokratike si një parti politike, ku ai që është përfaqësues ligjor i saj e demonstruar kjo deri më sot nga
akte zyrtare, ka konsideruar që cilët do të jenë përfaqësuesit e saj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Komisioni Regulator ka miratuar ndërkaq afatet për zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsi, duke vendosur se fushata elektorale fillon në datën 19 shkurt. Partitë duhet të regjistrohen deri në datën 31 janar, e kandidatët për 6 bashkitë ku do të mbahen zgjedhjet duhet të regjistrohen deri në datën 9 shkurt. Partia Demokratike i është rikthyer denoncimeve për atë që e quan afera më e madhe korruptive e qeverisë, inceneratorët. Sipas opozitës, një raport i Kontrollit të Lartë të Shtetit fakton se qytetarët nuk paguajnë 29 euro për tonë për mbetjet, por 41 euro. Ky mashtrim sipas PD-s është bërë në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit, e cila i jep inceneratorit të Tiranës 10 milion euro çdo vit për trajtimin e mbeturinave pa asnjë garë. Opozita vëren se edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka anashkaluar vendin Dimin e këshillit bashkiak për këtë çështje. Prej disa ditësh në Shqipëri po zhvillohet procesi i këshillimit kombëtar për 12 çështje të ndryshme. Mendimi i qytetarëve do të përpunohet për të orientuar më pas vendimarrjet e qeverisë. Përmes posës tradicionale apo përdorimit të teknologjisë, qytetarët janë të ftuar nga Edi Rama të përgjigjen 12 pyetjeve. Për çështje që kryeministri vlerëson se duhet të marrë edhe mendimin e tyre para se qeveria t'i sankcionojë me ligj apo vendim të Këshillit të Ministrave. Eridana Cano, drejtoria e Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje, thotë se pyetjet e ngritura janë rezultati i një këshillimi me të gjitha ministret. Kemi folur pikë së pari me Instatin për mënyrën se si duam ta ngrem këtë pyetësor dhe sigurisht kemi diskutuar dhe me institucionet ministritë e linjës për sa i përket për mësimit të pyetjeve të cilat janë në pyetësor. Pasi qytetarët e japin mendimin e tyre, të dhëna do të përpunohen dhe më pas ato do të publikohen. Sipas Eridana Canos, ky dhon do të shërbejë qeverisë për të kuptuar qasjen e qytetarëve dhe jo domosdoshmërisht do të kenë një rol përcaktues në vendimarrjen e qeverisë. Merret mendimi dhe perceptimi i qytetarëve sigurisht për të pasur një feedback më pas në realizimin e iniciativave të mëtejshme të qeverisë. Mundësit që këtë kuvendim popullor, kryeministri Edi Rama po e përdor për të arritur qëllimet të caktuara, si për shembull, legalizimin e kanabisit për arsye mjekësore dhe pas së cilit qëndrojnë interesa ekonomike të grupeve të caktuara, gjithnjë nëse përgjigja është pro kësaj nisme e përjashton. Nuk do të thosha që kryeministri e ka me synimin që meqense qytetarët u shprehën pro ose kundër, neve do t'ja lëmë barën atyre. Pra e shkosa ky sondazh kryet nga qeveria dhe jo nga një institucioni certifikuar, i cili garanton pjesëmarrjen mbi 18 vjeç, shmangjen e dhënies e mendimit më shumë se njëherë edhe përmes pyetësorit që të vjen në shtëpi me postë edhe online, Eridana Cano thot. Ky është ushtrimi i parë që ne bëjmë, kështu që ne do të kemi dhe sigurisht mësime të nxjerra nga ky ushtrim, prandaj mendoj që do t'i lëmë të flasin një herë i gjithë ushtrimi i pyetësorit të parë, apo ushtrimi do të ketë nevojë për grup mosha të cilave ju bëhet një seri pyetjesh dhe disa të tjerë ju bëhet një seri tjetër, apo zonës rurale ju bëhen disa pyetje të cilat janë veçori vetëm për atë zonë. Gjykata e Beratit la në burg 58 vjeçarin Fetah Marra, i cili mbyti dhe hodhi në një kanal në fshatin Kozare 63 vjeçarin Fatime Suli. Gjatë seancës, prokurori e vlerësoi të ligjshëm arrestimin e tij dhe kërkoi masën arrest me burg pa fat, kërkesë e cila u pranua nga gjykata. 58 vjeçari Fetah Marra e pranoi krimin e rënd. Ai shpjegoi në gjykatë se mbrëmjen e 20 janarit ishte konfliktuar me fshinjën për një borxh të pakthyer. Edhe pas vrasjes ai ishte munduar ta fshihte trupin e pajet në një kanal. Një sulm me tritol u shënua mbrëmjen e të premtes në Fushkruj. Lënda eksplozive ju vendos biznesmenit Naim Stafuka, vëllai i cilit është rrëmbyer dhe zhdukur pa lëngjurmë në vitin 2015. Shpërtimi shkaktoi vetëm dëme materiale, ndërkohë që policia dyshon se sulmi lidhet me ngjarjet e kaluara kriminale. Banesa dhe biznesi i Naim Stafukës ishte objektivi një sulmi me tritol mbrëmjen e së premtes në Fushkruj. Shënjestër u bë vëllai Enver Stafukës, i cili rezulton i zhdukur që nga viti 2015. Lënda plasës është vënë në derën e shkallëve të objektit rrëkatësh ku ka disa biznese, ndërsa në katin e fundit është banesa e familjes së Naim Stafukës.
Policia ka sekuestruar kamerat e siguris, pamjet e cilat kanë filmuar skenën e vendosjes së lëndës plasëse. Sipas burimeve, një person i maskuar me kapuç në kokë dhe shall ka zbritur nga një makinë tip Benz ngjyrë gri dhe pasi ka vendosur eksplozivin në katin e parë, është larguar me shpejtësi. Nga shpërthimi fatmirësisht nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale. Policia po punon për zbardhjen e identitetit të autorit, si dhe ka nisur të shoqëroj persona që dyshohen se kanë informacion për atentatin. Hetimet nuk përjashtojnë faktin se kjo ngjarje mund të ketë lidhje me zhdukjen e Enver Stafukës. Ky i fundit është rrëmbyer në shkurt të vitit 2015. Ai dyshohet se ka qenë personi që vodhi makinën ku udhëtuan vrasësit e komisar Dritan Lamaj. Stafuka u mor me forcë nga tre persona që ishin të maskuar dhe të veshur si policë. Dy laborator për prodhimin e kriptomonedave janë sekuestruar në Shijak, ndërsa policia arrestoi tre persona dhe shpalli në kërkim katër të tjerë. Në pranga ran Lisir Gjo Gjaferaj, Ramush Dumani dhe Ardian Çekiçi. Ata kishin ngritur dy laborator për prodhimin e kriptomonedave, një në fshatin Pjesë dhe tjetri në fshatin Flak me një investim afro 1 milion euro. Ndryshe nga herët e tjera, autorët kishin instaluar panele diellore për energjinë elektrike. Sipas policisë, ata kishin kërkuar të regjistronin aktivitetin e tyre, por nuk ishin legalizuar pasi autoriteti i mbikëqyrjes financiare nuk i kishte lejuar. Gjatë operacionit, policia sekuestroi 631 pajisje elektronike për prodhimin e kriptovalutave, 630 panele diellore si dhe materiale të tjera kompjuterike. Dëboraja ka lënë vendin gricave dhe akullit për shkak të uljes së ndjeshme të temperaturave. Në qarkun e Dibrës, Korçës dhe Elbasanit, zonat malore po përballen me rrugë të bllokuara si dhe mungesa të pjesshme të ujit dhe energjisë. I gjithë vendi është përfshirë nga acari, situatë që sipas sinoptikanëve pritet të vazhdojë edhe javën që vjen. Në Dibër banorët janë zgjuar me temperatura të ulta që shkuan deri në -10 gradë Celsius. Rreshtjet e dëborës rëna një ditë më parë ja kanë lënë vendin ngricave duke krijuar probleme sidomos në zonat e thella malore. Në Dibër problem mbetet Lura, Kalaedodës, Reçi e disa njësi të tjera. Rruga Peshkopit Tiranë nëpërmjet Burrelit është lehtësisht e kalueshme. Ura i Çerenecit Librasht kalohet me zinxhir, po ashtu edhe rruga Peshkopi-Qafdraj Kukës kalohet me zinxhir. Edhe pse sasia e dëborës nuk është shumë e madhe, ngricat kanë bërthyer shumë zona malore dhe përpasoj është bllokuar qarkullimi i automjeteve. Autoritetet bën të ditur se edhe shumë njësi administrative janë të izoluara. Rruga e Arbrit është e hapur për qarkullimin e automjeteve, por kalimi është i mundur vetëm me goma dimrore. Në shumë fshatra në Dibër dhe Mbulqis ka munges të dritave pas dëmtimit të rjetit të energjisë elektrike, por temperaturat kanë sjell edhe ngrirjen e tubacioneve duke lënë pa uj, mira banor. Në Juglindje temperaturat kanë rënë deri në -17 gradë duke sjell vështirësi në qarkullim kryesisht në zonat malore. Megjithatë, akset kombëtare Qafthan Kapshtic, Korç Ersek, Zemblak Goric dhe rrugët drejt fshatrave turistik të Voskopojës, Boboshticës dhe Dardhës janë të kalueshme. Ndërsa në malësit e Korçës, Devollit dhe Maliqit lëvizet me shumë vështirësi. Policia rrugore ju kërkon drejtuesve të mjeteve të bëjnë kujdes në qarkullim dhe të përdorin goma dimrore gjatë gjithë kohës, si dhe zinxhir në zonat malore. Deri tani nuk raportohen probleme për furnizimin me energji elektrike. Temperaturat në 0 gradë Celsius kanë përfshirë edhe gjithë qarkun e Elbasanit. Në segmentin Luniklenje të aksit rrugor Librash Sterblev këshillohet lëvizja e mjeteve me zinxhir. Trashësia e dëborës ka shkuar 20 cm, megjithatë po punohet për të mbajtur të hapur qarkullimin. Në akset e tjera nacionale ka prezencë akulli në rrugë, ndërsa në pikat problematike është hedhur krip. Mbrëmja së premtes ishte fatale për 53 vjeçarin Dritan Shena. Ai ndërroi jetë pasi mjeti me cilin po udhëtonte doli nga rruga dhe u përplas. Aksidenti i rënd ndodhi në orën 22 mbrëmjen e të premtes në aksin rrugor Levan-Vlorë. Makina e tij goditi me forcë bordurën anësore të autostradës duke u shkatërruar plotësisht. Kjo përplasje i solli atij vdekjen e menjëhershme. Grupi hetimor nisi verifikimet për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Nga të dhënat paraprake, dyshohet se 53 vjeçari banues në Shkodër humbi kontrollin e mjetit nga shpejtësia e lartë.
Procesi i ndërtimit në Shijak do të zgjas deri në qershor. Kryebashkiaku i qytetit tregon se deri më tani janë dorëzuar mbi 800 banesa, ndërsa apartamentet e tjera janë drejt fundit. Pasojat e tërmetit në qytetin e Shijakut pritet të shuhen deri në fund të muajit qershor. Aktualisht po punohet për 31 pallate e banesa të përbashkëta. E si pas banorve, punimet po kryhen si pas standarteve. Për dire po punojnë, janë të po punë mirë këto, shka tjetër. Shumë mirë, po, ishala jetojmë, ti t'i këzojmë. Punimet janë shumë mirë, pa e si mirë. Shdo gjo, ndash palatet, ndash këto punët e tjera, pa e si shumë mirë. Nga bashkia të gjithë bonës e në kalmarë, në të alë milikë sa jep shteti. Kryetari i bashkisë të Shijakut Elton Arbana thot se puna është në fazat e fundit, pasi deri tani janë dorëzuar 802 banesa individuale, 4 shkolla dhe 1 kopësht. Në bashkinë e Shijakut kanë mbaruar puna për ndërtimin e 802 banesave individuale, që të gjithë qytetarët e Shijakut sot janë në këto banesa. Gjithashtu kanë mbaruar 4 objekte arsimore dhe 1 kopësht. Ka nisur puna intensivisht për ngritjen e 31 pallateve dhe të 31 pallatet janë në fazën e muraturës dhe të suvatimit që brenda muajit mars-prill pjesa më e madhe e tyre do të jenë të përfunduar. Jo sipas VKM-s numër 5 aktit normativ numër 9, të gjithë familjet që kanë humbur banesën e tyre për shkak të tërmetit të datës 26 nëntor, përfitojnë banesën e tyre në bazë të certifikatës familjare. 660 familje pritet të strehohen në 31 pallate dhe banesat kolektive në ndërtim. Ndarja e hyrjeve pritet të bëhet në ditët në vazhdim sipas numrit të anëtarëve të çdo familjeje. Ndërkohë, që nga tërmeti i 26 nëntorit të vitit 2019 dhe deri tani, ata kanë marrë rregullisht bonusin e qiras. 10 familje që jetojnë në një kompleks pallatesh në Durrës janë të shqetësuar për rikonstruksionin pas tërmetit. Banorët thonë se punimet nuk po bëhen sipas standardeve, e po ashtu ankohen edhe për bonusin e qiras. Banorët e kompleksit Jetas në Durrës kanë protestuar në lidhje me mënyrën se si po zbatohet projekti për riforcimin e pallatit të tyre pas dëmtimit që pësoi nga tërmeti. Ata i kanë dërguar edhe një letër ankesë institucioneve pasi puna për zbatimin e projektit ka devijuar. Ankesa kryesore banorëve është se ndërhyrja nuk po prek bërthamën e ndërtesës, shkallët apo ashensorët. Duke i referuar projekti fillestar të hartuar nga projektuesit, bërthama e shkallëve dhe të ashensorëve do të shkonin deri në katin e 12. Nga burime jo zyrtare kemi informacion që do bëhen ndryshime thelbësore në këtë projekt. Nga ana jonë është bërë një shkresë në shtator të 2021-shit për të parë dëmet që kanë dalë rrugës dhe jo për të shkurtuar ato punime që duhen bërë. Nuk ka filluar puna nga kati 5 deri në katin e 12, e cila do sjellë një vonesë shumë të madhe në përfundimin e këtij projekti. Banorët kanë ngritur edhe shqetësimin e bonusit të qiras. Për vitin 2021 janë bërë vetëm 10 pagesa gjithsej, ndërsa edhe muaj janar i këtij viti nuk është kaluar ende në llogarinë e tyre. U bën muaj i tretë që ne nuk kemi marr bonusin e qiras, edhe disa muaj që kanë ngelur nga viti i kaluar. Nuk e di pse duhet jenë këto vonesa ndërkohë që lekët janë. Po ne kërkojmë lekë, ne s'kemi lekë me dhon. Edhe shoj hallaxhi janë. No. Sipas dokumentave të tenderit, afati punimeve për riforcimin e këtij pallati ishte dhjetori 2021, por tani nuk ka ende një afat të ri se kur banorët do të rikthehen në shtëpitë e tyre. Opozita në Kosovë kërkon nga qeveria të bëjë transparencën e të gjitha shpenzimeve për energjinë elektrike. Ndërsa kuvendi pritet të mblidhet në instancë të jashtëzakonshme për krizën, qytetarët tonë se rritja e çmimit është e papërballueshme. Kosova ndodhet në një situatë të vështirë si pasojë e krizës energjetike. Kryeministri Albin Kurti ka kërkuar rritjen e çmimit ose të subvencioneve për të përballuar koston e lartë të importit. Por ky propozim ka shkaktuar reagimet e ashpra nga opozita. Drejtuesi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i ka kërkuar qeverisë të publikojë të gjitha shpenzimet që janë bërë në këtë sektor, që nga 1 tetori i vitit të kaluar. E pa kuptueshme mjegulla që kjo qeveri po krijon në raport me rrymin elektrike dhe transakcionet financiare rreth saj. E qartë që me bojleret, filtrat dhe lopatat le të merren ata që duan, por qytetarit të Kosovës kjo nuk i intereson, duam llogaridhënie për paran publike.
Qytetarët e Kosovës shprehen të shqetësuar për krizën që po vijon, duke thënë se çmimet janë të papërballueshme. Këtë vendim qeverisë e shohim na shumë të gabueshëm, edhe nuk është në interes të përgjithshëm për me shkatërru popullin e Kosovës, se nuk kanë të arna sigurta. Rritja e rrymës ka ndodhën krejt botën, unë mendoj që edhe këtu është rani, por në mënyrën që është po mëndon qeveria me bohe, mu nuk po mpilqen si qytetari i këti vendi, atërë të gjithë, kur të bohet rritja të bohet për të gjithë. Të hënën deputetët do të mbajnë një seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar mbi krizën e energjisë elektrike. Situata e pandemisë në Kosovë konsiderohet zyrtarisht e qëndrueshme, e megjithatë qeveria Albin Kurtit vendosi të shtrëngojë masat. Tashmë për të hyrë në vendim qind duhet të kesh bërë të treja dozat e vaksinës. Ashpërsohen sërish masat për të gjithë shqiptarët dhe shtetasit e tjerë që duan të udhëtojnë drejt Kosovës. Nga kjo e shtun, lejohet kalimi vetëm me certifikat vaksinimi, e cila duhet i përfshi 3 doza. Udhëtarët do të kenë mundësin të kalojnë edhe me 2 doza anti-Covid, por ata duhet të paraqesin edhe një test PCR negativ të kryer jo më vonë se 28 orë. Sigurisht që do të ketë masa sa i përket hyrjes në vendin tonë. Qytetarët që luhet vinë në vendin tonë sigurisht që duhet kenë 3 doza apo 2 doza dhe testin PCR të freskët për të dëshmuar. Mund të ketë kufizime edhe në aspekte tjera të kalimit të disa shërbimeve nga forma edhe njëse shërbime në mënyrë fizike përmes online. Masat e reja përfshin gjithashtu edhe orën policore. Kufizimi lëvizjes do të jetë tashmë nga ora 22 deri në orën 5, ndërsa restorantet, barët dhe kafenet do të lejohen të zhvillojnë aktivitetin e tyre deri në orën 21. Të gjithë punonjësve të institucioneve publike do t'ju kërkohet certifikata me të paktën 2 doza. Këto vendime janë kundërshtuar nga Lidhja Demokratike Kosovës, e cila kërkon largimin e qeverisë për keq menaxhim të situatës së koronavirusit. Ndërsa tash nëse shkojmë drejt një izolimi të proklamuar ashtu siç e ka thënë qeveria Republikës së Kosovës, është më mirë ta shpallë falëmentimin e saj, të jap dorëheqje, të largohet nga udhëheqja e kësaj qeverie dhe të vinë njerëz që janë kompetent, që janë të dishëm dhe që kanë vullnet mbi të gjitha, edhe që kanë përkushtim për jetën e qytetarëve tanë që jetojnë në Republikën e Kosovës. Edhe kryetari i AKK-s Ramusha Radinaj ka kundërshtuar masat e reja. Në një postim në rrjetet sociale, Radinaj u shpreh se pa përgjegjësinë e qeverisë, po e vuajnë qytetarët. Kufizimet e qeverisë Albin Kurti duken të çuditshme në kohën kur Instituti Kombëtar i Shëndetësisë e quan situatën të qëndrueshme dhe sipas të gjitha studimeve, varianti Omicron nuk konsiderohet i rrezikshëm. Vendimi hyn në fuqi me 22 janar dhe do të vijojë deri më 4 shkurt. Jeta e Tinka Kurtit vjen për publiku në një libër që bazohet në ditarin e mbajtur nga Bashkëshorti. Botimi sjell shumë momente të panjohura nga karriera 40 vjeçare e aktores së njohur. Tinka Kurti, ditari i një bashkëshorti, kështu titullohet botimi më i ri që vjen nga autorja Anila Mema. Në fokus është jeta skenike e aktores së njohur shqiptare Tinka Kurti që përcillet mes kujtimeve dhe rrëfimeve të pathëna që datojnë deri në 40 vjet më parë. Veçantia e këtij botimi qëndron në faktin se ai është ditari mbajtur nga i shoqi i aktores nderi i kombit Tinka Kurti. Vet Kurti vlerësoi e falënderoi secilin prej atyre që kontribuan për realizimin e botimit. Unë ju falënderoj për këtë mrekulli që keni bërë. Nuk e kisha menduar kurrë se do të bëni një mrekulli kaq të madh. Faleminderit spektakli bashkisë. Je shumë i mirë. Vazhdo të jesh i mirë. E vetëm lumturi do të gjesh në jetë. Në promovimin e veprës, kryetari i Bashkisë së Tiranës Orion Veliaj e cilsoi artistën e madhe Tinka Kurti si frymëzim për të gjithë brezat. Tinka ke frymëzuar një gjeneratë të tërë çunash dhe gocash që sot merren sken, edhe sot për te atyre paragjykimeve, për te të gjithë kritikave që marrin kushdo që del në skenën e jetës publike, e ke ndriçuar rrugë. Dhe sot je një grua nderuar në përkulimin me shumë respekt. Ministra e Kulturës Selva Margariti i dorëzoi artistes një objekt simbolik në formën e një copëzë shkëmbi. Jemi bashkuar këtu sot për të celebruar gjithë bashk momentin për një njeri të veçantë, siç tha Erioni për një muzë. Tinka ka guxuar shumë, edhe vetëm një grua e guximshme mund ta bëj këtë dhe unë jam vërtet krenare që ti je shembull për gra e për vajza.
Përmes këtij botimi, autori Anila Mema premton se Tinka Kurti do të njihet në një tjetër dimension, me përjetime e ndjesi të thella dhe të pasbukuruara. Të nderuar zonë dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të Drekës në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirëpafshim.